Falenderoj Zotin, e bëri të mundur që unë shkova në një studio, që incizova me video dhe kënga doli më në fund. Dhe është vërtet një këngë që edhe ka dhe tekstin shumë të bukur, domethënë "Dëgjoj zërin tënd". Dua që me këtë këngë të dëgjojnë zërin e Zotit të gjithë ata që nuk janë të shpëtuar. Dëgjoj, dëgjoj, nga thellësi e frymës dëgjoj një fjalë njohurie, një fjalë ngushëllimi dëgjoj një zë të ëmbël, të butë dhe të qetë dëgjoj. Më flet, më tregon një dritë në jetë më gëzon. Dëgjoj zërin tënd, o Zot Perëndi. Më deshe, më gjete, më nxore nga imja vetmi.